Jo unë, po gjithë Shqipëria, me zipret të asho për para Spakut. Durimi unë po soset, zonja dhe zotrinjë të Spakut, zgjohuni, po delegjitimohet Spaku. Kjo thirrje e kryeministrit Rama ndaj Spak nuk shihet pozitivisht nga ambasadorja Yuri Kim, por diplomaten amerikane drejtësia do të nisë të funksionojë atëherë kur politikanët mos kërkojnë hetimin e dikujt dhe kur prokurorët e Spak do të veprojnë të lirë. Sipas normave dhe praktikave të miqve tuaj SBA dhe miqve të Ardhshëm Bashkimi Evropian, reforma në drejtësi quhet e suksesshme kur të mos kemi më gjyqtar dhe prokuror të papërshtatshëm. Do të quhet normale kur politikanë brenda apo jashtë fuqisë të mos kërkojnë hetimin e këtij apo atij. Këto nuk janë standardet që kërkojmë të arrim në Shqipëri. Këto nuk janë standardet që kërkojnë shqiptarët kur flasin për reformën në drejtësi. Por pavarësisht kësaj deklarate, Ministri i Drejtësisë Ulsi Maja nuk nguroi të kritikonte SPAK se nuk e ka arrestuar Berishën për një sër ngjarjesh nga Gërdeci tek privatizimi i klubit Partizani. Ai zotria i shpallur non grata si kalorës i korrupsionit dhe kundër demokracisë, nga aleati i etik i vendit dhe i kombit ton, nuk është problemi i Amerikës fakt, por i Shqipërisë. Nuk është thirrur megjithatë kur nga organet e drejtësisë. Ore kur do të hapet nga drejtësia e re Petët e Lakrorit ti njeriu? Inspektori i lartë i drejtësisë Artur Metani deklaroi se sulmimi i reformës në drejtësi nuk i shërben askujt. Sipas tij, akuzave të shumta që vijnë ndaj drejtësisë, gjyqtarëve dhe prokurorëve duhet i përgjigjen me vendime të qarta.